kam ardhur t'ju them se plani me 5 pika që kemi shpalosur është zgjidhje për këto 6 muaj se njerëzit nuk presin dot. Ne kemi pa diskutim një program për ta nxjerrë Shqipërinë nga kriza. Pas 25 prillit, por me drejt njerëzit thonë sot çfarë do bëhet? Sot biznesi ka nevojë për ndihmë, se po falimenton. Sot qindra familje, mijëra familje anë mban vendit nuk kanë të ardhura për të blerë bukën, për të blerë ushqimet. Sot që po flasim, mijëra mjek dhe infermier janë pothuajse të dorëzuar para kushteve shumë të vështira dhe punës me rrezik vdekje prurës para cilës ekspozohen për shkak të Covidit. Sot që flasim, po ja merr ndoshta edhe rama plan. Ora këtë plan me 5 pika ta marri. E lus edhe sot nga Elbasani, ti lë brot shkullat e gërvërët dhe të marri planin që e kemi përgatitur pasi kemi studiuar situatën. Jemi gatshëm t'ia jepni. Po e kemi bërë publike dhe ditë për ditë po i them merre këtë plan dhe zbatoje. Se ky plan nuk ka të bëj me konkurrencën politike mes partive, ka të bëj me jetën dhe shëndetin e njerëzve. Sot çfarë do bëjnë këta njerëz? Si mund t'i thuash ti prit të vi 25 prilli dhe në qofë se voton për mua, pastaj të shofim se qëfar do të bëjë. Ajo është qështje tjetër. Do ketë ko për t'i marë përgjësi të gjdo kush dhe në veçantia i që e ka sjell vendin këtë situatë për 8 vite. Sot po flasim për 6 muaj midis tetorit dhe prillit ku njerëzit janë në pik të halit. Pra ndaj përsëris dhe njëherë, planin e kam bërë, planin e kemi bërë bashkë me ekspertët pikrisht të zbatoj qeveria, sa ta kanë dorë të zbatoj. Dhe planin është plotësisht i zbatushëm. 5 pikat e planit ton mund mos japin mrekulli, po një farë lehtësimi do ta japin.